هذا ان شاء الله بيفضل وزن كان يجي جي ابغى شو عم يحكي لكم كومبي بلاك جون كامبيوني اوي هذا شو الكارد دوبس كارد دوبس يوم دوش بيا جاتي بلاد ادين تي ماوش نيش بيني دي سويت Për me, aty u kështu normal, e mëj, ta që kështu në mëj në bo. Tra vetë, ava një me neve. A po se? Se? Yes, fine. Fine for there. Hollow side. A memor. I'm doing the side to memor. Mosë në bën zhurëm të një Level 2 është backpack Së në të hëllë Vërë dhe Një shotgun për marë Kokë shumë lërë për birë Why you don't take a seat? Slowly. Humorous. Humorous. Huh. Pop up. Even if you meet. U mito të gjithë, e falama o më ose s'pa gjej. Jo, më duhet një bëshe... A? Një bëshe bëshe më duhet. Ti që është pia, ku ke shumë në ki nesh? Nesh të gjithë në që në. Ej, ma së për me në e më në këtë. Rruju! Dikus për para Jo të kjo, s'ki sa ndajt Më stani Shishi, e i kej, pas e bërë një mëni Kukje për që është i aqëna Me disret zonës Jo, ne ishëm që u shumë bjene Ka pas na ime kështu, pas na harku me kështu e të dukë Shit, shit, rështu
Çe bir. Es vil düş mere. Dele. Esma mere. O ya bu boşum. Şom taf mira. Oho. Patriyet ülke du canım. Yapabilir. Doğru şuna bak. Kıpayım kıpayım. İşte çıkayım bu bak. Gel bu o turlan motor. Çekin tabu da Allah'ım. Opa! Marası flash'a. Nasıl düşmüyor da futbolu tabu. Oh oh, peşen yavun elim tabu. Oh, mühü tatu C3 falan o e. AK spacı. Tekim. Ku bësh më mënyrë se pas ka sam të hajrë që të... Ku bësh më së bësh. Ka një skënu se me këmë. Et se mi tis rrugës jo vet. O që drëvë, pipi që tu që të shë. Po kërë ku me shku. Take a seat. Arawa, yol. Where we stay? Pesha një unin. Jo s'kuka. Familin. Nalë për mo. Kuku bateri lop. Për e hëmë. Ta fus. Shut gun kreje. U, doj, doj. Sa me t'kiti. Sa helmet e level 2. Sa armor e ku ku qëtu. O, 2x klop. A, desh i qërë. Një AK-47.
Фейбер. Ты целуй. Шпипы бал. А корова я? Куэнды, ну. Где мы не встать? Да, дивида. Tusit ju rad ner med Cutter-X och som heter X. Ja, då är vi. Cutter-X. Mera shaduna och tjuik. Tja? Jo, men det är inte. Шум как алюплюми. О. О! Сади я. Ой, фачу оре кога. Ого. Сти. Сум калдзан, за кого си супер-сор. Пошли мне дупать, а? Йо. Кума бе? Не сади, не качай за мной. Форт кога чёрт. Ha ha ha, I break them. Ha ha ha. Sniper, what's the damage? Pre. Where's the string? Spero kill me. Che tu, che? Continuamos con el video. Michel, pull shot. Luis, a shock y vetas. Ya te ves, a shock y vet. Es muta. Cucu, ya estrés de tu beer. Ya estrés de ti. Bueno, el BF, level 2. Ku, po shpejtu të ec. 2x. X rrët, ik. Niko bjerë se ta kalu dhe energjin. A një bodolla me snipe. Far të kemi të përtira, ha? Ka kones në të tojrit. Ko, sho buma? Ndë pa një, level 3. ST. Level 2 vë djene. Даже бы там... Ну, все... Кае? Чё, это семья? Чё ты куйник, а? Алло, а? Кае? Вон. Топстейра была. Me 2x e rog shabajnë në unët. E gjithë të që e drogë djetë, apo shkënë? Cëllë? Ku është? Në brejtë, në. Në nësë me shërë, apo që? Pishpijës bjo, përvojmë e plëmë? Pishpijës, kështu, pam! Një kjellë, një kjellë ti, një kjellë unë, ani me fërderë. Ti, një kështë. Ani që s'të ka vërë, e ti ishë bodo, ola. Ka më duke që për misha jungë ne. O, më të vasene, të ishku ka dagare për sposhti. Po dhe? Për këm pa të hecë, vetë më ka rëflu zame.
Kam e mujtë për gjuj unë e adem, se gjujt e një herë rroka. Ku me të madrupit është? O që? Shë drejtë të në. A dhe bashkë, o të shënë të në të ratë në. O të piramida, tu të imi rëzit. Ka gjakë se kam që të piramid bërë në nënën. Ha! Je për gojshë. Më të takë se dikoj që mos e këtë. Unë e kam 2x. 4x, shumë të takë. 2x. Shumë rëzik. Gjash me të lepë të, a? Por imi në është të ne, kur të afrë, të afrë shumë. Oni. Më shëtë të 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 bëjnë të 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 të. Ku i ima ti? Që të kontrolu shpinë. Kontroloj. Amo champion doj. Un pengon. Vish jetë 4 kësi me kita i kom sansi në sansi kom. Nasu mura bro? Aqui não mora lá? Não dá, acho que não. A problema é que não é ter isso. É. Sam. Ale mer. Ikë më shvedik. Osu. O. Ja, hu, pa është në këtim të në di që smoj të në mar. Në tonë në qeter, ma pak ma lërgoj e pak. Që? Smoj shiet këkush. Hajde ti, vetës. Rru më shpinën, u homo, u piramida, këtë më shdok. Ku me të ma piramida? Me për t'jilë për më shdok. Që një oni, që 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 që? Ku? Që, piramid mrena ku ka. Mrena piramida një oni birë. O të hec, e të që duja, shtec. Që e përqojsh, s'mush me rruk. Ku ka në ojtë. Drope. Shpja 2x-e. A të vinë mërë në piramidë? Tam kishën, qështu onjoni vëtëm. Që, përshot drejt është tu. O, ne albën me hypa? Të dropi kukët.
Hej, spelar ni olika skit om dock? Spelar du bier? Oh, rete! Tjuk, så rete, tjuk! Kunna prish! Rui, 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 rui! Që më njoni për pora? E myta, asë po, a? O, së po muj! O, shë më qiti më këtë sanë? Më të të pështu. O, jo Red Bulla, first aida. Jo, first aid, për në marrë dhe... Përdore, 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 përdore! O, për shumë për majek energjien. Dhe ka unë. Jo, jo! Për në me a. Së leo bjerë korë. Alo s'ke dik. Përdoj në e sandë, bre? Përdoj në e sandë? Që në të ishtë? Ma shpet, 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 A i përdore, ti dresa të përdore. I'm down, sos. O, bjerë që të përfilm. A pështohë ma ti për vjeti? Po, e mungë shumë ne. Fil preke. Që të ato, e preke ishtë tani. Që që, ma që të parë, në qëtu ma që. A një preke fil. Po qërë unë në fund, në një që është. Për mes po bëna? Jo. A, bërës kanë shumë atë rukës, shërë kështë. E, nërme dësa në këmi e shërë. E kam një med kit atin, first aid. Që? Bërë që e gjahin. Në më për med. Së po më i me morë, ba. Unë e se të pashë ato. Qyshë në pashë, valo. O, që ku ka kun rrithi. Ska kun largë. Pangoj njëherë, tani unë ati. O, pidhin unë, ku ka të vejtë. Përdore dhe një, përdore dhe një. Pet, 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 pet. Shtryu që duhet. Jo jo, s'ku mi në rrath alo. Shtryu. Se ta shumë në mëjnë me këqirë vetëm këtë? Tet left. Shtër dita të mëjtë. Qa maj ka plotë, unë ishim po ati tërë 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 tërë. A, dhe njonën. Ka me ketë shumë. Kuuu, kërë rrëthi! Që këtë gjujtë? Ha! Qëmë këmë? Qëmë? Jo, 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 këtë nukë se. Letë dinë. Që një një atë nëllë. Mëte. Hepa në ullët. Sve shohë. A po më plakona për shojsh. Po është në? Masi saj mutës. Jam da thuber, nëmënë, njënëj, njënëj. Qëve? Të shumë shire më do këtë jam shifë do. Ti ki first aid, a? Po po ka me dek. Ja, dhe po. Që të gjithë? Që të uje? Që e, që e ti në elë që? Shos për shobër të këtë? O, jes një këtë bjo. Qënë këmë? Qënë këmë? Jo be birë së diki. Qënë këmë? Sënështë ma. Ma që? Try one skill, do it, do it, do it.
Mic. Fuck it. Citesc cum o să dice cum vreau. Ce. Giu, ieți. Mos pe rock. Shtrio dhe hajni. Shtrio. Dhe bilet në shqip, në prejt. Bro. S'kem që më bëhë, vel në i trejt më do këtë. Shoko, në vëndë që më ka pëllqy që jemi në video në ashme. Tung, qau.